Përshëndetje të nderuar teleshikues, ja ku takuam sërish në këtë edicion informativ ku në vim juftoj që të ndiqni informacionet e përgatitura. Kryeministri Edi Rama deklaron se protestat janë një shenjë shëndetit demokratik, por thekson se ato nuk mund të zëvendësojnë vullnetin e shumicës. Në një intervistë për revistën globale Monocle, ai mbrojti projektin e investimit në Zvërnec dhe vizionin e qeverisë për zhvillimin e turizmit. Rama hodhi poshtë edhe pretendimet se pasuritë e vendit po u kalojnë investitorëve të huaj në dëm të qytetarëve. Kryeministri Edi Rama ka mbrojtur qëndrimin e qeverisë përballë protestave kundër projektit të investimit në Zvërnec, duke deklaruar se tubimet janë pjesë e funksionimit normal të demokracisë, por nuk mund të diktojë vendimarrjen në një qeveri të zgjedhur me votën e shumicës. Në një intervistë të dhënë për revistën ndërkombëtare Monocle, Rama ju përgjigj pyetjes nëse është i gatshëm të arrijë një marrëveshje me protestuesit. Pse duhet që të arrijë një marrëveshje? Ata kanë të drejtë që të protestojnë. Është një arritje e madhe për këtë vend të ketë protesta paqësore. Ne jemi zgjedhur me një shumicë të madhe dhe kemi një vizion të qartë. Ne kemi një kontratë me shumicën e shqiptarëve. Ata mira njerëz që këmbgulin se ne duhet të largohemi janë të mirë për shëndetin demokratik të vendit, por ata nuk janë në gjendje të imponojnë asgjë. Gazetari i Monocle vëren se protestuesit nuk kundërshtojnë vetëm projektin në Zvërnec, por kërkojnë edhe përmirësimin e shërbimeve publike, si arsimi, shëndetësia dhe standardi i jetesës. Kryeministri tha se i konsideron këto kritika si një mundësi reflektimi, po mbaj shënime. Armiqtë e tu mund të thënë gjëra që janë më të dobishme se sa ata që thonë miqtë e tu. Duke u ndalur te ekonomia, Rama theksoi se modeli i zhvillimit të turizmit duhet të ndryshojë, duke kaluar nga turizmi masiv drejt një turizmi më shumë vlerë të shtuar. Turizmi masiv ka qenë një forcë e jashtëzakonshme për të përhapur fjalët për këtë vend, por nuk është i qëndrueshëm për natyrën, ajrin, ujin. Stresi që i sjell vendi turizmi masiv nuk ja vlen. Nuk po themi se duhet të ndalemi me të, por kemi nevojë për ekuilibër, kemi nevojë për cilësi të lartë, më pak turist, por më shumë para. Në intervistë Rama komentoi edhe investimin e planifikuar nga Xharet Kushner në Shqipëri, duke e cilësuar atë si një investitor serioz dhe korrekt. Kushner është respektues ndaj vendit ton dhe synojmë të realizojmë investimin duke respektuar të gjithë rregullat. Kryeministri hodhi poshtë gjithashtu pretendimet e protestuesve se projektet strategjike po çojnë në shitjen e pasurive shqiptarëve tek investitorët e huaj, pa përfitime për komunitetin vendas, duke argumentuar se investimet synojnë zhvillimin ekonomik dhe krijimin e vlerës së shtuar për vendin. Partia Socialiste ka depozituar në kuvend projektin për ndarjen e re territoriale të vendit që parashikon uljen e numrit të bashkive nga 61 në 46. Për herë të parë në strukturën vendore propozohet krijimi i njësisë qytet si një nivel i ri mes bashkisë dhe njësive administrative. Drafti sjell ndryshime në disa qarqe me bashkimin e qeverisjeve vendore ekzistuese dhe zgjerim të disa qendrave urbane. Pas muajsh diskutimesh për një reformë të re administrative, Partia Socialiste ka kaluar në fazën konkrete, duke dorëzuar në kuvend projektligjin për riorganizimin territorial të vendit. Sipas draftit të mazhorancës, numri i bashkive do të reduktohet nga 61 në 46, ndërsa 15 bashki aktuale do të shkrihen përmes proceseve të bashkimit dhe konsolidimit territorial. Ndryshimi kryesor i propozuar është krijimi i një niveli të ri vendor të emëruar qyteti. Kjo strukturë do të pozicionohet mes bashkive dhe njësive administrative, duke zëvendësuar modelin aktual bashki-njësi administrative në një skem të re, bashki-qytet-njësi administrative. Sipas socialistëve, ky organizim synon të rrisë përfaqësimin e komuniteteve lokale dhe të afrojë shërbimet me qytetarët, ndërsa bashkia mbetet njësia kryesore e vetëqeverisjes vendore, me një kryetar, këshilli, administrat dhe buxhet të vetëm. Në qarkun e Tiranës, kryeqyteti nuk ndryshon, ndërsa dy bashkitë tjera, Kavaja dhe Rogozhina, sipas draftit, propozohen të bashkohen në një njësi të vetme. Një tjetër ndryshim lidhet me territorin e aeroportit ndërkombëtar Nën Tereza. Projektligji parashikon një riorganizim territorial mes bashkisë Tiranë, Krujë dhe Vorë, ku aeroporti i Rinasit është zona ekonomike përreth tij dhe do të administrohet nga një strukturë e re që përfshin territore nga këto bashki. Në këtë njësi parashikohet përfshirja e fshatit të Rinas dhe bashkia Krujë dhe zonave Bërxu,
rregull e domje nga Bashkia Vor. Në qarkun e Shkodrës, ndryshimi kryesor është bashkimi i Pukës me Fusharrëzin, ndërsa qarku i Lezhës mbetet pa ndryshime. Në Berat, nga 5 bashki që janë aktualisht, propozimi parashikon kalimin në 3 njësi. Bashkia Berat do të bashkohet me Poliçanin dhe Dimalin, ndërsa Kuçova dhe Skrapari do të vijojnë si bashki e vetme. Edhe qarku e Elbasanit do të preket nga reforma. Në draft parashikohet bashkimi i Përrinjasit me Librazhdin, një propozim që ka shkaktuar kundërshtime nga banorët e zonës, ndërkohë bashkia Elbasan pritet të zgjerohet duke përfshirë Belshin dhe Cerrikun, ndërsa Peqini dhe Gramshi mbeten të pandryshuara. Në Fier ndryshimet lidhen me zgjerimin e bashkive të Fierit përmes bashkimit me Patosin, ndërsa Lushnja propozohet të zgjerohet duke përfshirë Divjakën, duke i dhënë kësaj bashkie edhe daljet në det. Në Dipër drafti parashikon bashkimin e Klosit me Matin. Ndryshime të shumta janë propozuar në qarkun e Gjirokastrës. Tepelena bashkohet me Memaliajin, Përmeti me Kulcyrën, ndërsa Gjirokastra zgjerohet duke përfshirë bashkinë Lipohov. Në Vlorë propozimi parashikon zgjerimin e bashkive përmes bashkimit me Selenicën, duke përfshirë edhe një pjesë të zonës së Labërisë. Në Juglindje, pavarësisht diskutimeve dhe kundërshtive të ngritura, socialistët propozojnë bashkimin e Maliqit me Korçën. Në përfundim të reformës së propozuar, struktura e rivendore do të përbëhet nga 46 bashki, 71 qytete përbërëse dhe 387 njësi administrative. Drafti pritet të kalojë në fazën e shqyrtimit parlamentar, ndërsa opozita dhe përfaqësues të pushtetit vendor kanë paralajmëruar debat për kriteret dhe efektet që do të sjellë kjo ndarje e re territoriale. Këshilli i Evropës paralajmëron se çdo ndryshim i hartës territoriale në Shqipëri duhet të mbështetet në një analizë të thelluar të reformës së vitit 2015 dhe në konsultime reale me komunitetet. Në një raport paraprak të vitit 2026, raportuesit nënvizojnë se bashkimet e bashkive nuk janë të ndaluara nga Karta Evropiane, por kërkojnë transparencë dhe përfshirje të pushtetit vendor. Dokumenti ngresh shqetësime për centralizimin e shërbimeve publike dhe rolin e qarqeve. Ndërsa në Shqipëri ka nisur debati për një reformë të re territoriale, Këshilli i Evropës kërkon që çdo ndryshim në organizimin e pushtetit vendor të paraprihet nga një vlerësim i plotë i efekteve të reformës të vitit 2015. Në një raport paraprak të hartuar në mars të vitit 2026, nga raportuesi Anders Kneip dhe Soren Schumacher, theksohet se bashkimi i disa njësive vendore mund të jetë një opsion, por vetëm pas një analize të hollësishme dhe konsultimeve të mirëfillta me komunitetet e prekura. Sipas dokumentit, Karta Europiane e Autonomisë Vendore nuk e ndalon ndryshimin e kufive territorial apo krijimin e njësive më të mëdha administrative, por kërkon që banorët dhe autoritetet lokale të përfshihen në proces përpara marrjes së vendimeve. Raportuesit shprehen shqetësimin se reforma e planifikuar për vitin 2026 mund të shoqërohet me konsultime vetëm formale, nëse synohet zbatimi i saj brenda një afati të shkurtër. Ekziston rreziku që gjatë përgatitjes së reformës territoriale të planifikuar për vitin 2026 të zhvillohen vetëm konsultime formale dhe jo thelbësore, nëse qeveria synon të respektojë afatin e njoftuar për zbatimin e saj. Dokumenti vëren gjithashtu se pushteti vendor shqiptar ka pasur një rol të kufizuar dhe informacion minimal gjatë përgatitjes së ndryshimeve të propozuara. Një tjetër pikë e ngritur nga Këshilli i Evropës lidhet me mospërputhjen mes idesë dhe krijimin e bashkive më të mëdha dhe vazhdimit të centralizimit të disa shërbimeve publike, si menaxhimi i mbetjeve, furnizimi me ujë dhe arsimi. Për një sër funksionesh të detyrueshme, njësitë e qeverisjes vendore nuk zotërojnë kompetenca të plota dhe ekskluzive, por kufizohen në zbatimin mekanik ose në funksione të mirëmbajtjes institucionale. Si rrjedhoi, Shqipëria nuk po përfiton plotësimin nga parimi i subsidiaritetit, vijon dokumenti. Sipas raportit, në disa fusha bashkit nuk kanë kompetenca të plota vendimarrëse, por kryesisht zbatojnë politika të përcaktuara nga niveli qendror. Megjithatë, në përputhje me frymën e kartës, përgjigjja e dur ndaj këtyre sfidave nuk është centralizimi, por zhvillimi i kapaciteteve administrative dhe financiare të njësive përkatëse të qeverisjes vendore. Këshilli i Evropës kundërshton gjithashtu idenë se dobësitë administrative të disa bashkive duhet të zgjidhen përmes marrjes së kompetencave nga qeveria vendore. Sipas raportit, zgjedhja duhet të jetë forcimi i kapaciteteve financiare dhe administrative të pushtetit
vendor dhe jo rritja e centralizimit. Në dokument kërkohet që reforma të mos fokusohet vetëm te numri i bashkive dhe ndryshimi i kufive të tyre, por të trajtojë dhe rolin e 12 qarqeve. Raportuesit nënvizojnë se qarqet aktuale nuk përmbushin plotësisht kriteret e njëjësie të vetëqeverisjes vendore sipas standardeve të Kartës Europiane dhe kërkojnë një rishikim të funksionit të tyre në të ardhmen. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha ka hedhur akuza ndaj kryeministrit Edi Rama duke pretenduar se qeveria ka ndikuar në mosbatimin në kohë të urdhër arresteve ndërkombëtare ndaj Ermal Beqiraj dhe Ergyll Sagashit. Nga selia blu, Berisha ngriti pikpyetje mbi procedurat e ndjekura nga institucionet dhe akuzoi mazhorancën për ndërhyrje politike. Ai komentoi gjithashtu hetimet ndaj ish-zëvendës kryeministres Belinda Balluku dhe zgjatjen e afateve të procesit. Nga selia e Partisë Demokratike, Sali Berisha ka vijuar akuzat të ndaj qeverisë duke u ndalur te çështja e biznesmenit Ermal Beqiri dhe personi tjetër të shpadhur në kërkim Ergyll Sagashit. Berisha pretendoi se mosbatimi menjëhershëm i urdhër arresteve ndërkombëtare ndaj tyre ka ardhur si pasojë ndërhyrjeve politike, duke akuzuar drejt për drejt kryeministrin Edi Rama. Blesh avion dhe të regjistrosh avion në Austri në prill dhe në qershor, do të thotë që agjensitë e këtyre vendeve nuk kanë patur asnjë njoftim. Kreu Demokratëve u ndal edhe te arrestimi i Ermal Beqirit në Francë duke komentuar publikimin e disa fotografive të tij me presidentin francez Emmanuel Macron. Berisha hodhi dyshime mbi mënyrën se si ato foto u bën publike, duke pretenduar se mund të jenë përdorur politikisht. Të presidentit Macron me Ermal Beqirin, tini të sigurt se atë ka servir Edi Rama, se kur presidenti i Francës edhe nuk mund të kishte një foto me një eksponent si ky. Në vijim, ish kryeministri komentoi edhe situatën e hetimeve ndaj ish-zëvendës kryeministres Belinda Balluku, e cila po hetohet nga SPAK për çështjet që lidhen me procedurën tenderuese. Qytetari digjital mjofton se kanë filluar ndërtimin e një mini materniteti në SPAK. Kur shkoj herën e fundit, do të bëj inspektimin dhe ta verifikoj a është e vërtet, pastaj do i përgjigjem pyetjes tuaj. Lideri i opozitës komentoi edhe protestën qytetare që tashmë vijon prej më shumë se 2 muajsh, duke u shprehur se kjo revoltë qytetare është ajo që të sjellë ndryshimin. Protesta kundër qeverisë ka hyrë në ditën e saj të 61 duke vijuar edhe mbrëmjen e fundit me tubimin para kryeministrisë dhe marshimin në rrugët e kryeqytetit. Qytetarët protestues përsëritën kërkesat për dorëheqjen e kryeministrit Edi Rama, zgjedhje të lira dhe ndryshim të mënyrës së qeverisjes. Organizatorët deklarojnë se mobilizimi do të vijojë çdo ditë, ndërsa e konsiderojnë protestën një lëvizje qytetare që ka kaluar përtej çështjes së Zvërnecit. Protesta antiqeveritare vijojnë mbrëmjen e smërkurës në Tiranë duke shënuar ditën e 61 të saj. Qytetarë dhe aktivistë u mblodhën sërish përpara godinës së kryeministrisë ku zhvilluan tubimin e radhës kundër qeverisë. Ajo që nisi si reagim ndaj zhvillimeve në zonën e Zvërnecit tashmë prej më shumë se 2 muajsh është ndruar në një protestë të përditshme ku kërkesat janë zgjeruar dhe ndaj mënyrës së qeverisjes dhe funksionimit të institucioneve. Gjatë tubimit të mbrëmjes kaluar, protestuesit përsëritën thirrjet për largimin e kryeministrit Edi Rama, zhvillimin e zgjedhjeve të lira dhe ndryshimin e asaj që ata e cilësojnë si klasë politike. Pas fjalimeve përpara kryeministrisë, protestuesit vijuan me marshime në disa prej akseve kryesore të Tiranës. Organizatorët kanë deklaruar se protesta nuk do të ndërpritet dhe se qëllimi i saj është vijimi i presionit qytetar ndaj qeverisë deri në realizimin e kërkesave të shpadhura prej tyre. Ndërkohë, protestat zhvillohet në një periudhë me një klim të ngarkuar politike, ku në qendër të debatit publik janë edhe çështje të tjera si reforma territoriale, hetimet e SPAK-ut ndaj zyrtarëve të lartë dhe diskutime për investimet në zonat të ndjeshme mjedisore. Arrestimi në Francë i biznesmenit Ermal Beqiraj i shpallur në kërkim ndërkombëtar nga SPAK për çështjen e Akshit është pjesë e një hetimi të përbashkët me autoritetet franceze. Prokuroria e posaçme deklaron se po heton pasuritë e tij jashtë vendit, ndërsa në 6 mujorin e parë të vitit raporton sekuestrimin e aseteve me vlerë paraprake rreth 440 milion euro. Drejtuesi i SPAK Lodian Braho bëri të ditur gjithashtu se hetimet ndaj Belinda Ballukut vijojnë si një nga çështjet prioritare të institucionit.
Arrestimi në Francë i biznesmenit Ermal Beqiri i shpatur në kërkim ndërkombëtar nga SPAK në kuadër të hetimeve për çështjen e akshit është pjesë e një hetimi të përbashkët mes autoriteteve shqiptare dhe atyre franceze. Prokuroria e posaçme ka konfirmuar zyrtarisht se kishte informacion mbi vendodhjen e biznesmenit dhe se pas arrestimit po vijojnë veprimet hetimore për të cilat pritet një njoftim i mëtejshëm. Sipas SPAK, hetimi ndaj Beqirit nuk lidhet vetëm me aktivitetin e tij ekonomik, por edhe me pasuritë që dyshohet se disponon në Francë. Krahas avionit privat, autoritetet shqiptare po verifikojnë edhe asete të tjera të mundshme, ndërsa është dërguar letër porosi drejt Francës për marrjen e të dhënave mbi pronat dhe pasuritë e tij. Drejtuesi i SPAK, Klodian Brau, prezantoi të dhënat paraprake mbi punën e institucionit për 6 mujorin e parë të vitit. Sipas tij, në 5 procedime penale me rëndësi të veçantë, gjykata ka vendosur masë sigurie mbi pasuri të ndryshme në një vlerë paraprake që arrin rreth 440 milionë euro. Vlera përfundimtare e këtyre aseteve do të përcaktohet pas përfundimit të hetimeve. Prokuroria e posaçme ka bërë të ditur se aktualisht po heton 13 procedime penale, ku janë përfshirë 16 zyrtar dhe ish zyrtar të nivelit të lartë, përfshirë drejtues institucionesh qendrore dhe kryetar apo ish kryetar bashkish. Një nga çështjet më të ndjekura mbetet ajo ndaj ish zëvendës kryeministres Belinda Balluku. Brau e cilësoi këtë hetim si një nga prioritetet kryesore të SPAK, duke bërë të ditur se në të janë angazhuar 9 oficer të byros kombëtare të hetimit dhe 2 prokuror. Është ndër çështjet më prioritare. 9 oficer dhe 2 prokuror janë duke u marrë me këtë çështje. Kontrolli që janë kryer është vijimi i hetimeve. Nëse do të ketë kërkesë të re drejtuar kuvendit në lidhje me imunitetin e zonjës Balluku, drejtuesi i SPAK theksoi se kjo do të varet nga rezultati i hetimeve dhe nga provat e reja që mund të sigurojnë në lidhje me këtë çështje. Për çështjen e quajtur Albania Files, SPAK bëri me dije se ka administruar 2 materiale kallëzuese dhe aktualisht po kryen verifikime nga prokurori i çështjes. Pas përfundimit të kësaj faze, institucioni do të vendosë nëse do të regjistrohet procedim penal. Edhe hetimi për zonën e Zvërnecit vijon të jetë aktiv. SPAK i cilëson një çështje komplekse ku përveç elementeve të tjerë po shqyrtohet edhe pjesa e dyshimeve për tjetërsim pronash në zonë. Në bilancin e 6 mujorit të parë, SPAK raportoi se ka në hetim rreth 550 persona, ndërsa gjatë kësaj periudhe janë goditur dhe janë vendosur masa sigurie ndaj 7 grupeve kriminale me rrezikshmëri të lartë shoqërore dhe kapacitete të konsiderueshme financiare. Ministri i Mbrojtjes Ermal Nufi ka mbrojtur marrëveshjen e Huas mes Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Shqipërisë për pajisjet ushtarake, duke mohuar pretendimet e opozitës për shkelje kushtetuese. Sipas tij, bashkëpunimi me SBA-n është një çështje strategjike që lidhet me sigurinë dhe pozicionin e Shqipërisë si aleat. Në të njëjtën mbledhje qeverie u morën vendime edhe për misionin ndërkombëtar në Gaza, shpërblimet për zjarrfiksit dhe lehtësitë fiskale për industrinë ushtarake. Debati për marrëveshjen e mbrojtjes mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës vijon të përplas mazhorancën dhe opozitën. Ministri i Mbrojtjes Ermal Nufi hodhi poshtë akuzat e Partisë Demokratike se marrëveshja për financimin dhe blerjen e sistemeve ushtarake është miratuar në kundërshtim me kushtetutën. Sipas ministrit, procedura e ndjekur nga institucionet ka qenë e rregullt, ndërsa qëndrimet e opozitës i cilësoi të papërshtatshme për një çështje që lidhen me mbrojtjen e vendit. Qëndrimet e Partisë Demokratike janë totalisht të papranueshme për sa më përket mua dhe Ministrisë së Mbrojtjes në raport me këtë marrëveshje. E kam thënë edhe ditë në parlament, pavarësisht se seanca ishte me dyert mbyllura, siguria kombëtare nuk është çështje debati politik. Edhe unë di edhe të kaluar qëndrimet e Partisë Demokratike për këtë pikë kanë qenë shumë edhe të dy palëve, mund të qenë shumë bashkëpunuese. Në këtë rast, ky nuk është një sinjal i mirë, përkundrazi, mendoj që të atakohet një marrëveshje e cila financon mbrojtjen është e papranueshme. Unë mendoj që kur vjen puna te siguria kombëtare nuk ka krahë politike dhe sidomos kur vjen puna tek marrëdhënia dhe marrëveshjet që ne kemi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk duhet të ketë krahë politik. Fakti që kjo marrëveshje atakohet, për mendimin tim, është e papranueshme. Ndërkohë, qeveria ka marrë disa vendime të tjera në fushën e mbrojtjes dhe sigurisë. 4 oficerë shqiptar do të përfshihen në një mision ndërkombëtar në Gaza, pas miratimit të vendimit për pjesëmarrjen e tyre në këtë angazhim. Me vajtjen e këtyre 4 oficerave të shtabit në forcën ndërkombëtare, stabilizuesi do vlerësohet më pas edhe kush do të jetë niveli konkret i trupave që do të dërgohen në Gaza, duke përfshirë këtu edhe vendodhjen konkrete këto trupa do dislokohen. Në mbledhjen e radhës, ekzekutive vendosi gjithashtu për dhënien e shpërblimeve për punojësit e shërbimit zjarfikës në vlerësim të angazhimit të tyre në përballimin e emergjencave dhe situatave të vështira, ku janë mbi 1380 forca që deri aktualisht janë angazhuar në shuarjen e këtyre zjarreve, ndihmimin e këtyre zjarreve, kapacitetet si asnjëherë tjetër, si asnjë vit tjetër kanë qenë operacionale.
Një tjetër mas, e miratuar lidhet me mbështetjen e industrisë së mbrojtjes. Qeveria ka parashikuar lehtësira fiskale për kompanitë që prodhojnë mjete dhe pajisje ushtarake me synim zhvillimin e kapaciteteve vendase në këtë sektor. Mbrojtja ligjore Erion Veliajt po përgatit ankimimin në Gjykatën Evropiane të Drejtave të Njeriut duke kundërshtuar mënyrën e vendosjes e zgjedhjes së masës së sigurisë. Avokati britanik Benjamin Brandon deklaroi se aplikimi do të fokusohet në disa shkelje të pretenduara të drejtave procedurale. Ndërkohë, Gjykata e Lartë ka caktuar 15 shtatorin për rigjykimin e masës së sigurisë ndaj Kryebashkiakut të Tiranës. Mbrojtja ligjore e Kryebashkiakut të Tiranës Erion Veliaj po përgatit ankimimin në Gjykatën Evropiane të Drejtave të Njeriut në Strasburg, duke pretenduar se gjatë procesit të tij janë cënuar disa të drejta themelore të garantuara nga Konventa Evropiane. Avokati britanik bëri të ditur se ai dhe ekipi të tij kanë zhvilluar takime me Veliaj në ambientet e paraburgimit në Durrës gjatë 2 ditëve të fundit, ku kanë punuar për përgatitjen e aplikimit. Sipas tij, puna do të vijojë edhe në fillim të muajit shtator. Aspektet kryesore të ankimimit janë mungesa e arsyeshme e masës së sigurisë, pjesa e prezumimit të pafajësisë, argumentet e gjykatave më të ulta që kanë minuar garantimin e këtij parimi, vonesa në shqyrtimin gjyqësor të masës së sigurisë, mohimi i të drejtës për të pasur përfaqësim ligjor të zgjedhur, si dhe mangësinë e pjesëmarrësve efektiv të zotit Veliaj në proces, deklaroi Brandon. Avokati britanik e cilësoi të pajustifikueshëm mbajtje në paraburgim të klientit të tij, duke argumentuar se masa e sigurisë nuk është as e nevojshme dhe as proporcionale. Mendoi se ndalimi i tij është i panevojshëm, jo proporcional, i palishëm, dhe ai duhet të lirohet menjëherë në mënyrë që të vijojë ushtrimin e detyrës për cilën është zgjedhur. Në të njëjtën linjë u shpreh edhe avokati Plaren Dreca, i cili kërkoi që Gjykata e Lartë të zbatojë orientimet e dhëna nga Gjykata kushtetuese dhe të argumentoi nëse ekzistojnë arsye që justifikojnë vijimin e masës së arrest në burg apo nëse mund të zëvendësohen masa të tjera sigurie më pak kufizuese. Gjykata e Lartë duhet menjëherë trajtojë të gjitha ato çfarë Gjykata Kushtetuese ka parashtruar në vendimin e saj, në mënyrë që të dalë me një vendim të tillë që të jetë proporcional. Dhe vendimi më proporcional lidhet me detyrën që ushtron zoti Veliaj është ajo e lirimit dhe e krijimit mundësisë për të shtruar detyrën e tij. Ndërkohë, Gjykata e Lartë ka caktuar datën 15 shtator për gjykim të çështjes së masës së sigurisë ndaj Erion Veliajt, seancë që pritet të jetë përcaktuese për vijimin e statusit të tij procedurial. Byroja Kombëtare e Hetimit ka zhvilluar kontrolle me kërkesë të SPAK në kuadër të hetimeve për dosjen ku është nën hetim zëvendës kryeministra Belinda Balluku. Verifikimet janë kryer në disa banesa dhe ambiente pune në Tiranë e Vlorë dhe lidhen me procedurat tenderuese për tunelin e Llogaras dhe lotin 4 të Unazës së Madhe. Pozita e saj procedurale është zgjeruar edhe me hetime për akuzat të tjera përfshirë korrupsionin dhe pastrimin e parave. Hetimet e SPAK për dosjen Balluku kanë hyrë në një fazë të re, pasi agjentët e Byros Kombëtare të Hetimit kanë kryer kontrolle në disa ambiente private dhe zyrtare në Tiranë dhe Vlorë. Sipas burimeve, kontrollet janë zhvilluar në kuadër të procedimeve që lidhen me 2 kontrata publike të rëndësishme, tenderin për ndërtimin e tunelit të Llogaras dhe lotin 4 të Unazës së Madhe në kryeqytet. Belinda Balluku është marrë pandehur nga SPAK në tetor të vitit 2025 për akuzën e shkeljes së barazisë në tendera lidhur me procedurën e tunelit të Llogaras. Më pas, hetimi u zgjerua edhe në kontratën e lotit 4 të Unazës së Madhe, ndërsa gjykata e posaçme caktoi ndaj saj masën e sigurisë, pezullim nga detyra dhe ndalimi daljes jashtë shtetit. Sipas organit të akuzës, hetimet janë shtrirë edhe në disa procedura të tjera tenderuese, duke rënduar pozitën e saj penale. Krahas akuzës për shkelje të barazisë në tendera, SPAK ka regjistruar edhe dyshime për korrupsion dhe pastrim parash, akuza që lidhen me periudhën kur Balluku drejtonte kompaninë shtetërore Alp Control. Sipas hetimeve të SPAK, dyshohet se Balluku ka favorizuar një kompani në tenderin për ndërtimin e një godine teknologjike në Alp Control me vlerën në rreth 929.000 euro. Në kuadër të hetimeve, autoritetet kanë vendosur dhe sekuestrimin e një vile në një resort turistik në Erdërmi, pasuri që sipas SPAK është pjesë e verifikimeve për burimin dhe mënyrën e krijimit të saj. Ndërkohë, hetimet vijojnë dhe pritet që kontrollet e fundit të shërbejnë për mbledhjen e provave të reja në dosjen që përfshin disa procedura të mëdha publike në infrastrukturë.
Rikonstruktimi i bulevardit kryesor të Kavajës ka sjellë përplasje politike mes të dërguarit politik të Partisë Socialiste për qarkun Tauland Balla dhe kryetarit të Bashkisë Kavaj, Fisnik Qosja. Palët kanë shkëmbyer akuza dhe kundër akuza lidhur me ndërhyrjen që po kryhet në qendër të qytetit. Punimet e nisura për rikonstruktimin e bulevardit kryesor të Kavajës janë shoqëruar me reagime politike. I dërguari politik i Partisë Socialiste për qarkun Tauland Balla kritikoi vendimin e bashkisë për heqjen e pllakave të gurit, duke cilësuar ndërhyrjen të gabuar, veçanërisht në kulmin e sezonit turistik. Sugjerimi im dhe i shumë të tjerëve miq të Kavajës është që t'i ftojmë ata turistë huaj që vinë golen të vizitojnë edhe qytetin e Kavajës edhe të kenë pak xhiro bizneset e qendrës Kavajës, ti shkon dhe shkallmon bulevardin kryesor të Kavajës. Po zotit madh. Pas deklaratës së Ballës, reagoi kryetari i Bashkisë së Kavajës, Fisnik Qosja, i cili tha se ndërhyrja është kërkuar nga vetë qytetarët dhe biznesit, pasi sipas tij pllakat ekzistuese kishin krijuar probleme në qarkullim. Atyre bizneseve që Taulandi kanë hallin, të cilët emër për emër më kanë marrë në telefon, më kanë kontaktuar dhe më kanë thënë që kryetare ato duhet ndrohen. Çdo qytetar që kalon aty me makinë, më kanë thënë që ato pllaka duhet hiqen dhe duhet ndrohen. Dhe unë mbadje pak i vonuar dhe bëm veprimin e dur që po i heqim ato pllaka dhe po ta kthyer në bulevard me një asfalt të mirë, me sinjalistikën europiane, siç e meriton qyteti i Kavajës, dhe do të shndrohet komplet faqja asaj zonës aty. Debati mes dy zyrtarëve vijoi edhe mbi përgjegjësitë institucionale për zhvillimin e qytetit. Balla këmbguli se investimi aktual nuk është prioritet dhe se ndërhyrja dëmton imazhin e qendrës së Kavajës. Kryetari me mandat drejt përfundimit i Bashkisë Kavaj ka vendosur të shkallmojë pllakat e gurit që jepshin një pamje europiane mesdhetare sheshit qendror të Kavajës për të zëvendësuar me asfalt. Ndërsa Qosja i kërkoi Ballës të fokusohej te çështjet që sipas tij varen nga qeveria qendrore, duke përmendur mungesën e investimeve në disa sektor. Po ashtu Qosja i kujtoi përfaqësuesit socialist mungesën e institucioneve të rëndësishme në qytetin e Kavajës. Por unë i them Taulandit që mos shqetësohet për punët e bashkisë, duhet shqetësohet për punët e qeverisë. Sepse Kavajës Taulandi ja keni hequr gjitha. Por këtë duhet shqetësohesh. Për të turizmin që ti thua, që është i mrekullueshëm, po është i mrekullueshëm, por sot s'ka ujëra të zeza. Ka 12 vjet qeveria që nuk bën ujëra të zeza në zonën e plazhit. Kështu që për këtë duhet shqetësohesh. Duhet shqetësohesh që Kavaja sot nuk ka ujësjellsin. Kavaja sot nuk ka agjencinë shtetërore të kadastrës. Kavaja sot nuk ka gjykatën. Kavaja sot s'ka prokurorinë. Kavaja sot s'ka asnjë institucion. Kavaja sot ka vetëm Bashkinë e Kavajës që i shërben qytetarëve nga mëngjesi deri në darkë. Punimet në bulevard kanë nisur dhe pritet të vijojnë sipas projektit të Bashkisë së Kavajës, ndërsa debati politik mbi këtë ndërhyrje mbetet i hapur. Tre jetë të humbura në pak minuta nga një zjarr tragjik që përfshiu një banesë të vjetër në fshatin Domen të Shkodrës. Bleona Çela, 24 vjeç dhe 2 fëmijët e saj të vegjël u përcollën për në banesën e fundit, ndërsa hetimet vijojnë për të zbardhur të gjitha rrethanat e ngjarjes. Krahas dyshimeve për shpërthimin e një bombole gazi në hetim janë përfshirë edhe pretendimet e familjes së viktimës për dhunë të mëparshme në martesë. Mes dhimbjesh dhe lotësh, familjar të afërm dhe banor të zonës i dhanë lamtumirën e fundit të Bleona Çelajt dhe 2 fëmijëve të saj, 3 dhe 1 vjeç, të cilët humbën jetën në mënyrë tragjike nga zjarri që përfshiu banesën e vjetër të familjes në fshatin Domen, në njësinë administrative Postrip të Shkodrës. Ngjarja e rëndë ndodhi rreth orës 13:10 së mërkurës, sipas hetimeve paraprake. Dyshimi kryesor është se zjarri ka nisur pas një rrjedhjeje të mundshme të gazit dhe shpërthimit të bombulës, ndërsa e materialeve lehtësisht të djegshme brenda banesës ka favorizuar përhapjen e shpejtë të flakëve. Për shkak të terrenit të thepisur malor, ndërhyrja e forcave zjarrfikse u vështirësua ndjeshëm. Banesa ndodhej rreth 30 minuta lart të rrugës së aksesueshme me automjete dhe ekipet e shpëtimit u detyruan ta përshkonin një pjesë të rrugës në këmbë. Kur mbërritën në vendngjarje, objekti ishte shkrumbuar thuajse plotësisht.
Familja Çela jetonte prej vitesh në Gjermani dhe ishte kthyer në Shqipëri për pushime. Sipas të dhënave të mbledhura nga grupi hetimor, Bleona së bashku me 2 fëmijët kishte shkuar në banesën e vjetër të familjes në Domën për të kryer disa punime, ndërsa bashkëshorti ndodhej larg banesës në momentin kur shpërtheu zjarri. Ndërkohë, gjatë hetimeve kanë dalë dhe deklarimet e familjarëve të 24 vjeçares për një histori të pretenduar dhune në çift. Nëna e Bleonës ka deklaruar pranë policisë së Shkodrës se vajza e saj ishte dhunuar më herët nga bashkëshorti dhe se familja kishte tentuar ta largonte së bashku me fëmijët nga kjo situatë. Sipas familjarëve, disa muaj më parë, Bleona kishte kërkuar të largohej, por më pas kishte vendosur të rikthehej pra bashkëshortit. Ata kanë deklaruar gjithashtu se komunikimi mes së 2 familjeve kishte qenë i kufizuar dhe marrëdhëniet mes tyre ishin të tensionuara. Nga ana tjetër, bashkëshorti 24 vjeçares ka mohuar ekzistencën e konflikteve në çift dhe ndodhet në një gjendje të rënduar psikologjike pas humbjes së familjes. Pavarësisht deklarimeve për dhunë, burimet nga grupi hetimor bëjnë me dije se provat e administruara deri më tani nuk kanë nxjerrë elemente që ta lidhin këtë ngjarje me një veprim të qëllimshëm. Ekspertët e zjarreve dhe grupi hetimor kanë vlerësuar se vdekja e nënës dhe 2 fëmijëve ka ardhur si pasojë e një aksidenti. Në vend ngjarje kanë bërritur edhe ekspertë specializuar nga Tirana. Policia ka sekuestruar pjesë të bombulës së gazit dhe materiale të tjera të gjetura në banesë, të cilat janë dërguar për ekspertizë. Hetuesit kanë përjashtuar deri më tani pistat e vetvrasjes apo një veprim të qëllimshëm ndaj fëmijëve, ndërsa vijojnë verifikimet për të përcaktuar më saktë shkakun e shpërthimit dhe dinamikën e minutave të fundit para tragjedisë. Ministria e Shëndetësisë ka urdhëruar një hetim administrativ për të verifikuar trajtimin e 52 vjeçarit nga Durrësi dhe mënyrën si është menaxhuar rasti nga institucionet përgjegjëse. Për verifikimet në terren kanë mbërritur drejtues të operatorit të shërbimeve të kujdesit shëndetësor dhe të shërbimit social shtetëror. Në fokus të hetimit janë dokumentacioni shëndetësor, procedurat e ndjekura dhe përgjegjësitë e strukturave të përfshira. Rasti i 52 vjeçarit nga Durrësi ka nxitur reagimin e Ministrisë së Shëndetësisë, e cila ka urdhëruar nisjen e një hetimi administrativ për të sqaruar mënyrën se si është trajtuar pacienti dhe nëse janë respektuar procedurat nga institucionet përgjegjëse. Në kuadër të këtij procesi, në Durrës kanë mbërritur drejtues të operatorit të shërbimit të kujdesit shëndetësor dhe të shërbimit social shtetëror, të cilët po zhvillojnë verifikime në terren për të dokumentuar të gjitha veprimet e ndërmarra në lidhje me rastin. Sipas Ministrisë, hetimi do të përfshirë shqyrtimin e plotë të dokumentacionit shëndetësor dhe administrativ, si dhe analizimin e procedurave të ndjekura nga strukturat e kujdesit shëndetësor dhe shërbimit social. Në fokus të verifikimeve do të jetë edhe roli i personave dhe institucioneve të përfshira në menaxhimin e ndjekjes dhe transportit pacientit, me synim për të evidentuar nëse ka patur shkelje të procedurave apo mangësi në ofrimin e shërbimit. Autoritetet kanë bërë të ditur se pas përfundimit të hetimit administrativ do të përcaktohen përgjegjësitë përkatëse dhe nëse konstatojnë shkelje, do të merren masat e nevojshme sipas legjislacionit në fuqi. Të nderuar teleshikues, ne vjen juftoj që të ndiqni parashikimin e motit për ditën e nesërme. Territori shqiptar për datën 31 korrik 2026 do të karakterizohet nga një mot i nxehtë dhe kryesisht i qëndrueshëm. Diellimet do të dominojnë në të gjithë territorin, ndërsa gjatorëve të pasdites të relievet malore priten vranësira të lehta deri mesatare, të cilat lokalisht mund të shoqërohen me ndonjë rreshje të izoluar dhe afat shkurtër. Paraditja do të ketë një mot kryesisht me diell në të gjithë territorin, ndërsa në zonat e izoluara do të ketë vranësira të pakta kalimtare. Pasditja vijon me një mot të nxehtë, ndërsa në zonat malore lindore vranësira do të jenë disi më të zhvilluara. Temperaturat minimale pritet të zbresin deri në 18 gradë Celsius, ndërsa maksimale do të arrijë deri në 39 gradë. Gjatë ditës priten rreth 11 deri në 12 orë me diell. Era do të fryejë lehtë deri mesatare nga drejtimi veri perëndimor me shpejtësi 3 deri në 6 metër për sekond. Deti do të ketë allëgëzim të ulët rreth 1 deri në 2 ball. Indeksi ultraviolet për Tiranën pritet të jetë shumë i lartë rreth 9. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës 5:28 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 20:06 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër 23 deri në 39 gradë Celsius. Kukës 20 deri në 35 gradë.
Peshkopi 19 deri në 33 gradë. Tiranë 25 deri në 38 gradë. Durrës 26 deri në 35 gradë. Kavaj 25 deri në 35 gradë. Elbasan 24 deri në 38 gradë. Berat 24 deri në 39 gradë. Korçë 18 deri në 30 gradë. Vlorë 26 deri në 34 gradë. Qërkastër 20 deri në 31 gradë. Sarand 26 deri në 34 gradë Celsius. Territori i Kosovës për datën 31 korrik 2026 do të karakterizohet nga një mod kryesisht i qëndrueshëm, me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Gjatorëve të bazites në disa zona priten zhvillime vranësirash që mund të sjellin rreshtet e izoluara shiu dhe shkarkesa të dobta elektrike. Praditja do të ketë një mod kryesisht të kthjellët, ndërsa pasditja vijon me alternime kthjellimesh dhe vranësirash. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 17 gradë Celsius, ndërsa maksimale do të arrijë deri në 36 gradë. Era do të fryejë lehtë deri mesatare nga drejtimi verdi-perëndimor me shpejtësi 3 deri në 6 metër për sekond. Indeksi ultraviolet për Prishtinë pritet të jetë i lartë rreth 8 deri në 9. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 5:19 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 25 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovic 18 deri në 35 gradë Celsius. Podujev 17 deri në 34 gradë. Skënderaj 18 deri në 35 gradë. Pej 18 deri në 35 gradë. Prishtinë 18 deri në 35 gradë. Gjakov 19 deri në 36 gradë. Malishev 19 deri në 36 gradë. Gjilan 18 deri në 35 gradë. Ferizaj 18 deri në 35 gradë. Kaçanik 17 deri në 34 gradë. Suharek 19 deri në 36 gradë. Prizren 19 deri në 36 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur në këtë edicion informativ. Së bashku do të rishim në edicionet e ardhshme. Deri atëherë, miru takofshim.